Një 42 vjeçar u arrestua nga policia si autori dyshuar i zjarrvënjes në fushën e mbetjeve në Lushnje. Mondi Shehu me detyroje pranë vend grumbullimit u ndalua me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe ndotjes së ajrit. Ndonse flakët u vunën kontroll, mbetjet vazhdojnë të digjen, ndërsa e gjithë zona ndodhet nën pushtetin e tymit dhe erës së keqe. Më e prekur nga ndotja mbetet lagja 18 tetori, aty ku ndodhet dhe vend depozitimi i mbetjeve urbane.